Ja ku jemi rikthyer në studio, ashtu si që kishim njoftuar, kemi mysafir, avokatin e popullit Ikli Totozani, mirëmbrëma, mirëse erdhe. Ndoshta nuk e di, ndoshta ishe objekt i lojës, ne bëjmë një teleloj me njerëz të çformuar, i çformojmë fytyrën dhe të gjetën shpejt, nuk e prisja. Kjo tregon që je popullor. Faleminderit për lojën dhe për qytetarët që më kanë njohur. Po mund ta shoh edhe vet? Jo, do ta shohim pak më vonë, do ta demonstrojmë sepse preset edhe një mysafir të jashtëzakonshëm të më vijë në të njëjtën kohë, nuk po ta them se cilin, por ka dhe pyetje nga njerëzit. Ne kshu e kemi të ndërtuar. Unë kam njoftuar që gjatë 10 ditës sot njerëzit që do të vijë Ikli Totozani, avokati i popullit, dhe kanë filluar të bëjnë pyetje nga më të çuditshmet. Për shembull, njëri pyet me kë jemi, me Milanin apo me Juventus? Me Milanin. Okej, okay, natën e mirë, më pashim tu intervista, o, me Milanin. Prej vitesh. Vjen në studio John Silver. Kjo që si përgjigje i zgjedhjes time? Po. Me Milanin është. John Silver, mirë se erdhe. Në regull. duhet ta marr shumë seriozisht sepse nuk është se er pas here ka rëshqitje. Vërtet doni të ndihmoni të Romët apo krijuat këtë situatë thjesht për të tërhequr vëmendjen e popullit që thoshin ky që ka djalë puntor dhe të përshëndet besmirë nga Kuksi? Ja, doja të ndihmoja vërtet. Që spontane, ne të dy bilës e dim se e kemi folur edhe më parë, që spontane dhe që me zemër. Ti e di që un jam një katolik i mirë dhe një që kujdesem shumë për... Edhe në vigjiljet Pashkëve, është një gjë që nuk e thua dot. Besoj që kemi bërë gjë të mirë. Tani më fal, lutem, por me që je katolik i mirë, ç'punë ke me homoseksualet? A, nuk do të them asnjë gjë. Kam me të drejtat e njerëzit. Me drejtat e njerëzit. Po se ke deklaruar që do marrësh pjesë në parad. Sigurisht që do marr pjesë në çdo manifestim i të drejtave të njerëzit. Fal, një minutë. Këtu nuk është sallore që hynë del sa herë të dojë kemi. Ulu. Është vonë. Është gati për paradë, thashë. Po, është konkret gati për paradë. Për paradë. Milani paradë? Jo, Milani, jo. Është parada e nejse. E o, kaq. Ulu, nuk është fort serioze, prandaj her pas herë. Normal. Ke ndonjë problem në jetë? Për çfarë ke ardhur? Sot kemi ftuar artistin e popullit, më the. Avokatin e popullit. Avokatin e popullit. Më gjetën gjithë qytetarët të shpërfituar me atë figurë që keni bërë, më gjen pirati. Nuk të gjen, John Silver. Thesarin e Cezar e Spadës. Ose keni gjetur? Jo. Ende jo, jam kërkim. Jo. Ande? Jo. Okej. Në rregull. Do të afrohesh pak më tepër te mikrofoni. Kërko të të pyës së sytë qëfar njyre i ke? Mister. Atere, po flisnin pikërish për paradën. Katolik i mirë që do marrësh pjesë në paradën, që kësi tepër? Ja, nuk është tepër. Në çdo manifestime, kam thënë, në çdo manifestime të drejtave njëjtë. E di pse them këtë. Ne do të kuptojmë një gjë. Ne kemi bërë një zgjedhje për këtë paradë, apo për çdo manifestim tjetër që në 1990-ën. Që në momentin që ke zgjedhur një sistem demokratik, i cili parashikon barazim para ligjit. Janë disa parime që oj ka demokracia. Më fal, nëse ti në 1990-ën do thoshe që në 2012-ën do zhvillon një paradë gjesh, do kishte ardhur ky sistem? Padyshim që do kishte ardhur. Sepse përveç sa e ka dhe shumë drejta të tjera. Më fal, avokat të Bezdis ta nxjerr për jashtë, Ti mundet që të më nxjerrësh jashtë ose të tentosh, un kam avokatin. Sepse do un jam popull në fund. Atentat në faqe të dilte ja për me lëre mikrofonin ja ku ke prova dakord në rregull më çmendi më kam ngancir jetën, domethënë nuk ka mundësi deri këtu. Kemi pas kohë për një arsye se para janë dy vjetësh kemi aprovuar një ligj që quhet ligji antidiskriminim. Kemi krijuar edhe një komisioner që merret me këtë punë, kështu që i bie gjatë gjithë kësaj kohe të kemi ditur se ku po shkojmë. Edhe unë them që nuk duhet bëhemi pishmant, se po shkojmë drejt një sistemi që duhet ta konsolidojmë dhe që respekton barazinë e gjithë para ligjit. Atëherë avokati, mos e bëra shumë serioz tash. Jo, unë po kapem prapë te çështja e katolicizmit. Në radhë parë je për mbrojtjen e drejtave të autorit? Sigurisht. E po Ilberi atyre është flamur katolik, është flamur i paqe, nuk është flamur, ata kanë marrë të drejtën e autorit. Është dhe i Këshillit të Evropës. E pra, po atë, ja, po këtu kemi të bëjmë me pirateri. Jo. Kemi të bëjmë me të drejtat njerëzit, s'ka pirateri. Është një nga organizatat kryesore që kujdeset për drejtat e njerëzit, kështu që.
Për ty nuk kanë të drejta po. Të drejta po, po ekzibicioni pse? Ekzibicioni është pak problem. Të drejta po. Se pari ndoshta bëjmë një surprizë për publikun. Më fal, ka njëri këtu që është ekzibicionist? Asnjëri, asnjëri. Vetëm unë me Keli. Vetëm unë me Keli, vetëm unë me Keli. Atëherë, unë do të propozoj një gjë. Po. Që ta shojmë gjithë bashkë, kjo ka ndodhur mos dje par dje në Londër, në spektaklin e famshëm Britain Got Talent, dhe është diçka e jashtëzakonshme, ajo që është parë, ekzibicioni ka tërhequr vëmendje, kuptohet ka klikime pafund në YouTube, dhe pikërisht kjo mund të jetë dhe forma e paradës. Tani, shije, gjykoje dhe na thuaj funksionon apo jo. Do më është pjesë spektakli, nuk është se ka ndonjë gjë. Jepi Nardi. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Është normale kjo për ju? Po më është do që normale që është brenda ligjit dhe që mbrohet nga shteti. Çifti ka bërë namin, ha? Çifti ka. Të paktën që mbrohet nga shteti britanik. Ja, shikoj. Ky është momenti kulmor. Ngrehe pak në ardhin zërin. Edhe sa më parë. Bravo. Ka drejtuesit e emisionit, domthon Eno Popi me Ledionin, variantin britanik. Nëse ai ka për ta lëshuar dikur këtë, ka dy si zor Ledioni, a shikon? Keni, do të bëj një kujtim. Çfarë propozojnë ata që mendojnë ndryshe? Jo, pyetim, do të vazhdojmë, si qëfar propozojnë ata që mendojnë? Domethënë qëfar propozojnë? Propozojnë që këti komuniteti të mohojmë disa drejta që ne i kemi. Për shembull? Po për të manifestuar, për të shprehur lirisht bindjet e tyre, për të shfaqur lirisht, shumë të drejta të tjera. Ekzibicioni është gjithë problemi, ekzibicioni është problemi. E para njëherë nuk bëhet fjalë për një ekzibicion, por bëhet fjalë për një, më tepër me sa di unë dhe kam informacion, për një manifestim kundër homofobisë. Dhe nuk bëhet fjalë, me sa kam informacion, për një paradë. Ne kemi homofobia çfarë si është në shqip? Homofrik ose homodiaksi? John Silver është shumë i përgatitur. Po, është studiosi i gjuhës shqipe në mënyrë të mrekullueshme. Jo, John Silver ja ka mbrojtur disertacionin e tij, domethënë, me the queer theory, nuk e di jemi. Kaq, në rregull. Kemi bërë dhe një pyetje, cili do të jetë presidenti i arshëm i Shqipërisë, është një lloj loje që bëjmë ne dhe ka plot që thonë Ikli Totozani. Po mos u mërzit, nuk kemi ndërmend ta ecëte. Tani për tani, mjafton, brenda këtij mandati. Atëherë, ajo që ka bezdisur njerëzit është çështja e ekzibicionit. Pra, dalja në masë e çifteve, po themi të njëjtit seks. Dhe çështja e paragjykimit se ka të bëjë me traditën e ku e diun se çfarë. Problemi është këta dakord ka drejtat e tyre. Ne që nuk duam që këta ta bëjnë, nuk kemi drejtat tona? Shiko sa bukur edhe, ne që nuk duam. Legjislacioni është. Jo, në këtë rast ne që nuk duam nuk ka parasysh vetëm, problemi është zgjedhja është e tillë. Këta kanë një orientim të ndryshëm ose kanë një identitet gjinor të ndryshëm. Problemi është që një nga parimet themelore të demokracisë është barazia, sikurse e thash para ligjit, që do të thotë që asë kush nuk mund të diskriminohet në gëzimin e të drejtave që legislacioni i nje, për çfarë do lloj arsye përfshi edhe orientimin e ndryshëm seksual apo identitetin e ndryshëm gjyqësor. Politika nuk është vizionare. Mendimi i njeriu, mendimi i shoqërisë, mendimi filozofik është vizionar. Pse? Politika i bën këto për të mbajtur pushtetin dhe për të fituar zgjedhjet. Tani le të marrim një situatë hipotetike kur një burr ka drejt lidhje me një burr dhe një grua me një grua apo jo. Që do të thotë, çdo burr ka drejt lidhet me çdo burr dhe çdo grua me çdo grua. Kush do të lindi? Si do shtohemi? Si do t'i vej fati popullsisë? Pra, nëse mbyllim sytë dhe imagjinojmë vetëm burrat me burrat dhe gratë me gratë, kush do lindi? Kjo është ajo që frikson mua, Keli, nuk e di sepse pa gjetur thesarin e Cezar e Spatës. Unë si çfarë lidhje ka? Nuk ka lidhje fare. Nëse pa të gjetë. Unë kam lindur dy fëmijë për vete. Nuk e di sa ketë. Ja, shikoj, mundohem dhe unë me atë modestin. Atë shqetësim mos e ke. Do më falësh për rënien e
e stekës e qartë. Po populli italian thot ka një shprehje. Tutti fanno i ricchioni con culo di altri. Na me jo. Po nuk ka mundësi ta thuash ta televizion. Morale. Po të duash e tërheq edhe e filloj të duaj lam. Jo, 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 na. Armatosur. Ja, armatos i vetë avokati. Vetë avokati, po armatos në rre. Ish person. Un jam Highlander, mua s'më A dhe pak plumat i bajun. Plumat i me avokatin, me gjithmonë le kur duhet. Atëre, avokat. Bajnë ka dishpëri. Ne jo, pa patjetër jam, më në fund. E kuptoj që vetëm shumë. Do më thon bota po zhduket. S'ka zgjidhje, nuk ka zgjidhje. Bota po vjen drejt të zhdukjes. Gjith problemi është ne her pas here bëjmë outing. Un e kam bër John Silver e ka bër. Ne na vjen shumë turp sepse jemi demode, por jemi hetero. Ndjejmë veten shumë keq me këtë lloj. Jo, ndjehuni siç jeni. Ah, mirë, në rregull. Ne për këtë po përpiqemi tani. Që të ndjehemi siç jemi të gjithë dhe të ndjehemi mirë të gjithë. Nuk është se jemi jashtë modën e që jemi fare fare. Jo, se besoj fare. Megjithatë, edhe John Silver e dënon atë që ka thënë e kremi. Kë ka çfarë ka thënë e kremi? Ja, u s'kemi punë. Me u jam dhënë totalisht kundra, nuk kemi punë. Atëre, ky është problemi i ditës, problemi që diskutohet më shumë nga gjitha. Por ka dhe halle tjera. Ke thënë për herë të fundit që ke për kaq ditë sa je në kryet avokatit popullit janë bërë 1400 ankesa. Shnoi 1401 ka ndonjë një ankesë. Të lutem, a mund të largohet ky njerëz përfundimisht nga jeta ime pa mundësi? Kjo s'ndodh, Keri. Se ky është miku im, ka ardhur këtu për mua sot. Jemi të dy tifozë në Milanin, kështu që popullit, avokati djalë. Tani po duhet të di largohu ne drejtojmë vetë misionin të dy. Nuk kemi nevojë fare. Ma, ke para avokat bë sportiv se ka. Po çat të bëjmë? Ti përshtatemi rrethanave. Është një çmendur. Ti John je gati? Unë jam gati për çdo gjë, po flasim për një temë serioze dhe shumë vjetër, mos ta kalojmë. Mos përfitojmë nga përgjësia jonë. Përgjësi për çfarë ankohen njerëzit? Shqiptarët janë njerëz me hadhe në përgjësi. Ankesat janë natyrave nga ndryshme. Ka për pronën, kam pasur këtë kohë edhe shumë persekutuar që kanë ardhur në zyrën time. Kërkesa që unë i mbaj shnim me shumë kujdes veçantë. Ka ankesa për mosbatim vendimeve gjyqësore, ka ankesa për pushime të padrejta nga puna, të palishme, pra ka për çezin, për ujin, për faturat e çezit, faturat e ujit, pra ka shumë ankesa. Po përmendë çezin edhe themi sloganin. Qes, ku ta qes? Vazhdo më te. Pra ka ankesa, të kësaj natyre. Pardon. Zotit pra Razani dhe juve besoj jeni prekur nga paradoksi berberit. Pra në qovë se Igli të Razani ka një halë të vetin. Ku drejtojt? Cile avokat? Vetës të ndër e atua? Unë kam pasur një disa vite para se sa të filloja si avokat, një jetë jo të thjeshtë. Edhe unë jam ndonjëherë pushuar nga puna, duket. Ndonjëherë kam hyrë në një konkurs dhe se kam fituar, megjithëse më kanë thënë që je mirë, je super kualifikuar dhe etj. Tani je në punë është X-faktor. Tani është problem. Jo, me të vërtetë, pavarësisht nga shakat. Dhe mund të them që një nga problemet që kam pasur është që s'kam pas derë ku trokas. Kam trokit në disa dyrë me anhapur. Më kanë dëgjuar, më kanë thënë nuk e zgjidhim dot. Në disa tjera janë hapur. Nuk ka qenë naqë thjesht për mua të kaloj këto vite, por kjo më ka bërë mirë për një gjë që të paktën të ndihmoj atë njerëz që ka nevojë sot. Tani është Armandi nga Londra. Është Armandi nga Londra i thotë, mirë njerëzit ankohen tek avokati. Po avokati popullit ku ankohet ja vë njëri veshin aty ku ankohet e parë. E dyta thotë, apo e thonë gjurë popullore mos shkon dhe ai rëfehet tek rruga e Elbasanit. E kuptove apo jo ku është rruga e Elbasanit? Jo, nuk e di ku është rruga. Rruga e Elbasanit është, okay. E kuptove. Gjitha, ambasada amerikane. Po më të kështë thëmë e zëtë ullet. Ambasada amerikane. Bravo, një kablogram për ty sa pa e kape. Ta nisim nga fundi. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me ambasada amerikane, po kështë dhe në bashkimin Europian, me SBN, me këshillin e Europës, në gjitha organizatat. Aty unë a kam gjetur bashkëpunim, nuk ka qenë nevoja të ankohem gjikundi, sepse me thënë të drejten nuk më ka munguar bashkëpunimi. Me struktura qytetërore, të cilat krijojnë halle për qytetarët. Pra, ajo është faktikisht kompetenca ime.
Pra ato struktura që i krejnë probleme, gjatë shqyrtimit probleme bashkarisht me ne, kanë ditur të jenë bashkëpunuese. Kështu që s'kam pas arsye të ankohem gjikundi. Dikush pyet, edhe pyetem duket interesante, është Kristi, cili thotë, a do ta puthje Zotin Berisha për të hapur, në fakt ai thotë do ta pyetje, po e ka shkruar në gabim, për të hapur shtëpitë publike. Në këto 1400 ankesa, ka ndonjë ankesë lidhe me? Jo, nuk ka ankesë, më jave them që nuk ka. Atëherë kjo është ankesë e 2.900.000 eca mi të tjerëve që s'shkruajnë dot. Jo, jo, gjithë jetojnë si piratë, që mbasi mbaronin aksionin kishin hall. E pra tani, ti ke zili kele. Në Tartuga. Kjo është një temë që duhet diskutuar. Duhet edhe për këtë je duhet diskutuar tash. Ne duhet diskutuar. Duhet diskutuar. Juve vetë jeni pro për pron apo pro për kundër? Duhet diskutuar. Nuk di, akoma nuk kam një mendim të qartë, por okay, është e nevojshme që diskutohet. Pas paradës ndoshta qartë. A bezdisesh thot kur të kopjojnë, të imitojnë më saktë? Shkrijem. Duke qesh. Është ajo imitimi i Salsanos. A? Gjë më të bukur s'ka. Ju keni reklam tash im duket apo jo? Kemi, jo, kemi pak do. Kemi reklam tani kemi. Kemi salsa. Kemi, kemi në rregull. Atë reklam. Mbas reklamave rikthehemi në studio për batutat e fundit. Makinë me dy timon me Kelin dhe Edin. Në radhë parë, keni një këngë për shembull që të pëlqen, që e ketë veçantë. Për shembull, ne kemi gjetë një këngë me që avokati i popullit People Are Crazy. Nuk e, duket me tendencë. Oh? Jo, un kam një këngë tjetër. E se ty n'ekzistë pa. E se ty n'ekzistë pa. Po për në fund sa n'ekzistë pa. Se shanson. Deri këtu nuk mund të arrim dot. Okej, komente shumë, nuk diskutohet. Në një pjesë e mirë pyesin se kush. Më fal të zgjedhur një këngë. O pirat i zemrave. Ja lare fare, lare ti e di që nuk transmetoj. Nuk bëhemi dy piratash. Ka pyetje të tilla, për shembull, Edi, do të ketë rolin kryesor tek Pirati Karaibeve 5, dhe pse pyet avokatin për këtë gjë, domethënë nuk e pyet avokatin për mua. Nga që është popull prandaj. Dikush me shumë drejtë ankohet për këtë bisedë thotë, "Ok, do thotë, nuk të mjaftoi një tifoz i Milanit që morë dhe një tjetër." Ke arritur në overdose. Jo, nuk e pas zgjedhje keli se jemi shumë. Ja, jemi shumë keli. Pra, jemi shumë. Juve jeni pak keli, megjithatë keni të drejtat tuaj, keli mund të sfidoni. Ne na gjen kudo. Ju mund të bëni çfarë doni. Megjithatë ti respektoj të drejtat. Keni të drejtë, fejoheni të bashkëtoni me tifozët e Interit, të Milanit gjithandaj. Unë them t'ju lën hapësirë të dyre. Olsioni proteston thot natën se me këta erdhi fundi botës dhe premtimi më sfidues që ke bërë në këtë mandat. Ose që ke bërë deri tani, se mandati është i gjatë. Që do rri një mandat vetëm. Është Lorena. Po pse do rrish vetëm një mandat? Bëri të mëno pushtive. Kaq. Kaq sepse pastaj do detyrohesh nga eksperjenca, nga ato që kanë parë, ti do detyrohen bëj marrveshje. Kjo keli edhe unë me deputetë. Kur bëra pirat i dhash fjalën gjithë do vjet vetëm një anije. Po, mirë. Jo më lani. Jo, po dhe njerëzit mirë shohin njerëz tria. Po mirë, dakord. Ja pse shkëngjë do kishte të çifni nesër ty në këtë vend. Ku ma? Ktu ku jam ulur unë dhe unë dulesh aty këtu. Kjo mund të bëhet moment, po. Jo, mirë, me pozicionet tamam them. Problemi është se ky do një profesion këtu për jurisprudencë nuk ka mbaruar asnjëri. Ky është cup. Jo. Pavarësisht se ka ligji shqiptar, në vende të tjera mund të bëhesh avokat i popullit edhe duke qenë gazetar, edhe duke qenë sociolog. Do të ndroni ligjin me shumë urgjencë se na ka ngel pa punë Artur Gjej. Se s'është më katëshe. Jo. A ke Facebook, thotë Tomi? E kam mbyllur. Po pse? Ditën që jam zgjedhur, vurare që i ndërtuara shumë me, si thosh, me spontanitetin e vet nga ana ime, me spontanitetin tim për miqtë dhe shokët, ditën që u zgjodha, pash që duar shumë sqimtare, kishin filluar të kërkonin deri në gjën më të vogël dhe filluan të nxjerrin gjëra shumë personale që unë me thënë drejtën i kisha vetëm për miqtë e mi, për shokët e mi. Kjo gjëra fotografi, gjëra së natyrës. Jo, fotografi s'kam pasur, po letra, mesazhe që kisha me miq, me shok, me gjëra. Tek zyra juaj para se ju të zgjidhësh, hynte shpesh një aktor në dilte. Lui de Funès. Shpukajt e avokat bombë. Ai ka qenë i mërzitur se ka vite që nuk ankohet dot.
Nuk e pranoj mankesat. Kjo ishte e mesme. Deri tani ti jep ideja, sigur zoti Ilir Lozani është i çlirët, është i rri. Jo, jam i kontraktuar shumë. Jo, jam shumë pavarësisht që jesh. Duhet të bëjmë provën e të vërtetës. Cila është? Loja kullës. A, loja kullës, patjetër. Zoti Lozani mund edhe të refuzoni përgjigjen, që nuk është opsion. Mund të ankoni tek avokati i popullit, nuk e bëni dot. Duhet përgjigjeni. Në një kullë ndodheni ju, zoti Berisha, zoti Nano dhe zoti Rama. A mund të heqësh Nano? Zoti Meta dhe zoti Rama. Okej, okay, mund të heqësh Meta, është në Amerikë. Nano kishte punë, do ishte për dark. Është zoti Berisha, zoti Rama. Rama dhe Juve. Juve dhe Enkel Demi. Të katër, mirë. Të katër. Nuk më lë gruaja ty pjaq lart, miq të mua. Okej. Okay. Këtë vendosim tjetër, duhet t'jen 3 edhe zotit të zani 4. A, duhet t'jen. Edhe Salsano. E, Salsano. Dakor, të dy me Salsano. Duhet pa tjetër që për të mirën e njerëzimit, për të mirën e popullit që të ka zhjetë. Atere fut nanon, ishtë Salsano. E, qëmë Salsano, fut nanon. E, ri përbledim. E, kuptu. Jeni ju, zotit Berisha, zotit Rama dhe zotit Nano. Duhet zhjetë presidentin. Njërin nga këta do t'a hedhësh nga kula. Do ptes. Kjo është opsion. Nuk është opsion. Ose ju jeni kontraktuar. Sa e lartë është kulla? Kulla është jemi zemër mirë, nuk e kemi bërë 20 metra sepse mund të biesh atë. Kemi bërë të vogël, të shkurtër. Kemi bërë 140 metra. Pas kemi opsione asnjërin. Po jo, po ju shmang pyetjes, nuk është fair kjo punë, apo jo? Do ta fusim tek libri atyre që janë shmangur pyetjes. Atëre duhet. Jo, po si shmanga pyetjes, më dashin për gjë. Njëri do ta hidhni, do ta hidhni prej. Unë jam avokat, mos haroni. Unë jam pirat, mos ha. Hani pyet cili është aktori juaj i preferuar? Robert Drenika. Po e the këtë gjë tani për të qenë Jo, vërtet. Më përpara ka pasën Robert De Niro. Kevin Costner. Po deshën e emrit. Kevin Costner, ku duan kë? Luan vallëzim me ujit ka shumë. Vallëzim me ujit. Ai luan, atë un luaj ujin. Ka edhe një ka një film me ujë ky. Mesazh në shishe. 60 milion dollar humbi, po s'ka problem. Që atëherë s'e ka marrë vetë. Filmit më shumë. Po pëlqen dështakat. Ka luajtur edhe këtë Bodyguard, mos gaboj. I vdiq aktorja kryesore, domethënë Nala, domethënë. Prandaj mos e përmend se është tersë. Përveç këtyre, cili është këngëtari ose këngëtarja juaj e preferuar? Po pak modern avokat se me. Si jam modern, jo, po, tashi mund të them kush. Celine Dion. Rezikojnë të zërgjomi, edhe pak. Nese, u kam një pyetje më thjeshtë, sa kaqë, po më pyetje më shtira. Po mi, Ricky Martin atë. Apa ja, pa tani, dhe këto, dhe më tanë. Ricky Martin, Ricky Martin. Zodi avokat, një pyetje shumë thjeshtë, a do regulohen punët në jenë këtë zënda, po ja? Ju vejeni optimist apo pesimist? Ure jam optimist. Optimist se jenë të tyra, po? Ja. Po jam optimist se shof që ka promisime. Unë kam një artikull tuajnë që keni qenë diçka më ndryshe. Hajde më lexoj një paragraf, lexoj. Ku e ke artikull? Ti do tani. E pa. Tani. Tani. Siç nuk e hodhët dhe juve njëri nga kulla dhe unë refuzoj. Jo, më bëmi hedh mua nga kulla me sa shof, do më hedhësh mua. Jo, se nuk kemi ai tek qi. Ndërkohë që e kanë me merak të gjithë, në qoftë se Barcelona, ashtu si që është dhe e parashikushme, fiton 3-0, qëfar do bësh nga dëshpërimi? Do bëhe me Juventusin. Forca Barça, Forca Barça. Në sytë avokatit? Avokatit të luta, me marë masa. Të dytë armatosur jeni. Ed ka një pyetje për ty, thotë ku e ke parkuar Anien? Është ura lanës? Po. Ke parasysh, është ura lanës. Është ai tipi aty që po bën sigur po mbërthen në gjë? Në fakt po e zbërthej, kështu që shkoj ta ndaloj se hiqe sepse e ke ndopjo fide. Domethënë e ke parkuar keq. Për aktorin të pyetëm, për gjëra gjërat e tjera të pyetëm. Tani, nga kush orë mëngjesit deri në kë orë të darkës punon? Zakonisht dhe sa i je i lidhur me familjen? Atëre, është shumë relative. Ulur në tavolin mund të jem nga ora 9 deri në orën 5:30-6 në kuptimin e zyrës. Por pra, duke ndenjur në zyrë, ose duke qenë kudo tjetër, në përgjithësi vazhdon puna. Me mesazhe, me zëdhënësin, me drejtorin e kabinetit, me këshilltarët, vazhdimisht mundohen që të jemi në kontakt vazhdueshëm. Ne kemi një numër keli. Delegon pushtet apo e vet njëri aksion? Jo, delegoj. Delegoj. Domthonë ju a lë dhe komisionerëve të tjerë këto punët. Delegoj pushtet edhe komisionerëve, edhe kabinetit. Zoti Totozani që jeni djali i mirë, jam i formuar.
tani po nga kjo që po thoni, po vetë deklaroheni si një zyrtar manuali. Cila është pika jote e dobët? Cila është vesi yt? Një vesë, ta kesh? Ama ai një gjë e kam. Duket se pi cigare. Një edhe zbërtas. Zbërtet kur pi cigare apo zbërtet kur kur e shkel me këmbë zbat? Nuk zbërtas dhe nuk jam çik më qesë s'dua. Duhet të jem pak më. Po duanin do ta lësh duanin, do ta lësh. Se la do. Po si nuk e lë dot, po ç'është ky avokat? Se la do, ja. Apo jo, jo, duhet ta bësh, do nuk kapitullosh. E ke pirë një herë ti? Disa herë ka bjerë dhe ka lënë. Dhe më ka trembur. Më ka trembur. Do t'jesh mirë ti keli. Po ti pituat. Një njëri që fillon. Unë jo. Do vdisni të dy. Pse? Ai do vdesin nga duani. Ti nga që i përja për mirë. Ti do vdesin se jetë tërës. Jetë tërës. Njëri i të vëmës. Atëhere, avokatë, morën vesh edhe vesët e tua. Këtë periudhë që e kaj shumë i ekspozuar në media, është një periudhë e bezdisur apo është një periudhë që të zbavit, të pëlqen? Nuk është e bezdisur, por nuk është dhe në kuptimin e qëllimshme. Kanë qenë ngjarjet më tepër që më kanë nxjerrë në media. Pra nuk kam qenë unë me dëshirën që vazhdimisht të dal. Kanë qenë ngjarjet. Sigurisht është edhe nuk është e thjeshtë, është e lodhshme për shkakun se kërkon një përqendrim maksimal në mesazhet që jep, në gjërat që u thuaja qytetarëve, njerëzve, institucioneve shtetërore. Kështu që nuk është një gjë e thjeshtë. Edhe media, në prania e media të lodh, por mos harojmë gjë. Unë kam aleatë median. Mirë, dakord. I ke takuar gjithë këta në momentin që morën detyrën, i takove gjithë me radhë. Takove presidentin, takove kryeministrin. Alo, telefonat publikitet. Jo, jo, është telefonata. Zakonisht na durin njerëz si marrin telefonat. Keli! Ja, ja, nuk kam mundësi dhe sot. Nuk kam mundësi dhe sot. Ai aty. Avokati i popullit, e kemi thënë. E kemi thënë, po. Më kote ke. Ja, dhe avokati i popullit, apo vetëm unë? Vetëm ti. E, po mirë, në regullë. Në duhet. Në duhet, avokati i popullit. Kur mbaron mandati yt? Kur mbaron mandati yt, avokat? Se ka menduar, sa i bie? 2011, e 16 duke? E 16? Po. 2017, doftes! Ma jo, po nuk ka mundësi, nuk ka mundësi. Ma ishni këtë telefon, ma ishni me urgjensë këtë telefon, nuk ka lidhe, po. Mos më largon nga telefoni. Po pse? Sepse sot fiton Milani, edhe ti doftes është. Tani, sa për dhe nishtë për to. Keli, bëjnë të sakrifis për Milani. Po jo, po jo, Milani lua nesë, rrath po. A, se ka sot dhe. Lua sot, prandaj, zonja mortja ka futur kotë, nuk të diskutë. Kush lua sot? Sot lua Reali. Cilë është trajneri Realit? Mourinho. Mourinho. Po. Tu ftesësh. Mourinho. Po. E pa mirë, në rregull. Dhe është Mourinho punë ma. Miru pafsh. Natën e mirë. Natën e mirë. Avokat. Avokati. Keli, nuk do fash natën e mirë. Jo, nuk. Sepse ti do kesh natë keqe. Ba. Në mëngjes do këdhish me dhimbje, me vuajtje. Aha. Dhe pastaj do ftesësh. A, të mërshme, e të mërshme. E kupton avokat se në çfarë emisioni ke ardhur? Keli mu ka marr për të mbrojt. Nuk e besoja që kishe në kaq vështirësi punën, është zgjuar domosdoshmë shumë. Është të mëshme. Më ndryhën herë pas here, kjo që më ka ndjellur vdekjen, edhe nuk e ke idenë se sa jam bërë popullor dhe në web që do vdes, domethënë kjo nuk diskutohet. Shiko, ti më duket më shumë ke frikë nga data 17 se nga vdekja. Mund tash se vdekja për burrat tash keli. Kemi fal. Keli mbaukë, atë data 17 për burrat. Un kam vite që njoh Keli. Keli do jetë me mua aty në çdo manifestim. Ku? Në çdo manifestim drejta vetë. Do ikim ne aty apo jo? John Silver është gati. You're right. Kështu si e bless you. Kështu si e veshur, kështu si e veshur. Edhe shkomi për një gjë tjetër. Shiko, nuk kam moshën për këtë gjë. Pas 40 anijeve të grabitur. Në rregull. Atë thesarin ku ta gjej? Thesarin e vazhdojmë, kemi problem. Nuk e kemi gjetur ende, por un shpresoj që do ta gjejmë. Atëre, avokati i tij. Kë unë do të bëj edhe pyetjet e fundit sepse njerëzit nuk pas kanë sosur. Rat parë bën gabim që nuk ka profil të paktën në Twitter ose në Facebook, sepse njerëzit pas kanë qejf të komunikojnë me ty. Për shembull, njëri bën pyetjen më intime të mundshme. Pse ju ka rënë flokët? Është është Aldi. Ju s'do përgjigje. Mendimet. Mendimet. Hani thotë, a keni një adresë e-maili ku mundi t'rregojmë problemet? Po pa tjetër, itotozani et, ose kjoqolla, avokatipopullit.gov.kal. Mrekulli, mrekulli. E gjenë dhe në webin e institucionit tonë. I cili është? Se në që thash, avokatipopullit. Pigov.kal. Tani, takove, Bamir Topin e ke takuar, kryeministin e ke takuar, Josefinën? Ja. Po pse se ke takuar? Po pres. Po pres. Po pres. A, pse ka jo ndorë të takosh?
Ja, unë bëj ftesën, bëj kërkesën për takim, aha, dhe pa presë përgjigje. A janë listë, janë listë pritje, me siguri. Ramën e takohë? E kam takuar një ose dy ditë para se sa të mbyllej çështja. Na takoi jo, gjithve si Tani thënë. Jo, nuk e kam takuar. Po pse s'e ke takuar apo s'keni muhabet domethënë? Jo, nuk është se s'kam muhabet, por nuk e kam takuar. Kam takuar autoritetet kryesore të shtetit. E kush cilat kanë qenë takimet i deri tani të kanë bërë përshtypje? Të dy takimet, edhe me presidentin dhe me kryeministrin, qenë takime interesante. Tipa të ndryshëm, por qenë takime që kam pëlqyer. Ko të pyes. Takime me popullin, a do të keni në herë në ditë? Për ditë, për ditë. A për ditë? Për ditë, për ditë. Sa hyjte dera? Tani takimet janë bërë në vak dreka apo në mëngjes? Me popullin apo me autoritetet? Me presidentin. Nëse mos gaboj, presidenti ka qenë në orën 11, kurse kryeministri në vak dreka. Kush lidhë gjunën atë orë? Dhe e pyetje, është më rëndësishme kjo. Flenë më vonë, më vonë, më vonë. Jo, jo, në formë të dy. Në formë të dy, domethënë. Pavarësisht nga oraret, edhe kryeministri dhe presidenti të dy në formë. Po qenë takime shumë interesante dhe për mua të rëndësishme. Po te rruga e Elbasanit ke shku? Jo, nuk kam shkuar. A nuk të kanë thirr apo nuk ke shku? Jo, ka ardhur ambasador Arvizu në zyrën time. Aha. E bën atë që ju bën që bën ambasadori kur i shkon mysafir? Që të kontrollon deri te mbathja të djalit e morit. Ta bëjmë ne në institucion. E po pse mos ta bënim? Kot. Vetëm institucioni jonë s'bën kështu. A nuk bën? Sepse ne kemi thënë që është institucioni qytetarë. Ai ka dyert e hapur. Pra mund vish me granata me. Po nuk vin njerëzit tek ne. A mendoni që pas këtij takimi, pas kësaj interviste ne monitorohemi, nga të gjitha na shohin në rrugë Elbasanit. Monitorojmë një karrierë juaj rrezikon. Apo jo. Për këtë emisionin ton këtu? Ja, se besoj. Besoj që ndoshta kështu. Okej. Okay. Populli shqiptar, a është popull që ankohet shumë, zoti Tozani? Çfarë të tërë për lëre. Ankohen të gjithë, sikur se thot Keli, ne kemi un kam jetuar në vende të tjera të Evropës dhe njerëzit ankohen që në mëngjes deri në darkë. Mund them që nuk duhet ta shtym këtë gjë, por duhet të them që i ka ankesat me vend. Populli shqiptar i ka, pra ju keni 1400 ankesa me vend dhe më thoni se do bëhet me vend. Ky vend do bëhet se pikërisht sa ankohet njeriu. Pra domethënë se ka dëshirë jetu më mirë. Dakor, ankesa po pozitiv. Megjithatë do t'ju them një kuriozitet, ndoshta nuk e dini, populli që ankohet më shumë në botë është populli izraelit. Izraelit ankohen për çdo gjë. Sa dalim mos çka ka sot. Bo autobusin gjurt kuqe. Mos i pas kanë lyer këto. Mos këtu, mos aty. Bo do anko. Ja, atëherë mund t'i them një gjë me siguri të plot që ne kemi probleme të tjera. Ne kemi, sikur se tham, pavarësisht nga shakat që njerëzit tan kanë probleme. Kan hallë dhe meritojnë të ankohen. Sigurisht, aq sa mundohemi t'i trajtojmë, t'i zgjidhim në bashkëpunim me administratën, disa zgjidhen, disa gjëra janë më të ngadalta, por them që fakti që ankohen nuk tregon detyrimisht që duhet të jemi pesimist për të ardhmen tonë. Është qartë. Çdo njeri në intimitetin e tij keli edhe shan ndonjëherë, edhe mallkon. Pyetja era dhe s'kishaj. Ju bie goma në një grop të madh në rrugë, bam. Kërkëshani. Lullëzim bashën tani. E lullë bashë bashë. E kapi edhe një ankesë tjetër. E kapëm që të shkerë. Ja, me gjëtë dojtë i javim kohë. Pa tjetër, pa tjetër. Ora është 9:10, deri në 9 sta i shtrove rrugët, lulli. E di që të bëjmë apo jo, të bëjmë kryeministër. Jo, deri në 9, deri 10. Deri dje. Atëre, tani do të ndjekim finalin, cili do të jetë presidenti i arshëm i Republikës Shqipërisë. Tamsoj edhe avokati është ekskluzive. Ne nuk flasim me thashë theme, ne flasim me fakte, ne bazohemi. Jo, ne bazohemi te njerëzit që marrin vesh nga kjo punë. Ja dëgjoj edhe kë për të parë se cili është presidenti i arshëm. Kemi një fitues. Kumbar. Këtë vit duhet të zgjedhim presidentin. Ky vend ka nevojë për një figurë të njohur, të vlerësuar. Duhet të jetë i gjatë, i pashëm, i komunikueshëm dhe mbi të gjitha të mos jetë i përzier në punë të pista. I kam menduar të gjitha dhe e kam vendosur. Shqiptari i vetëm i denjë për president është Dritan Shaka Hoxha.
Shtritan shrak hoxha s'na ka shkuar mendja akoma. Jo, e ka shkuar dikujt, e ka gjetur Eri dhe e ka gjetur shumë shpejt. Të tjerët pastaj kanë dështuar, kjo do thotë që Eri do të fitojë një orë. Një orë romanson e heq nga thesari i Cezare Spadës dhe ja dhuroj Erit. O romansaj, bijoteri shpall sot, a? Po po, e shpallëm. Tani, kjo është e mbyllur. Tani, pse do të bëhet shagoxha? Është i gjatë? Është i gjatë? Është i pashëm, është i komunikueshëm, është i kudo ndodhur. Është ka humor, flen drekë edhe ky 3-6. Po. Dit luaj tavull në mënyrë shkëlqyer sepse ka një madje edhe Texas Hold'em. Dhe kur luan tavull e mban telefonin dorë se ku i dihet se po më bie dikush dhe thotë, "Je lir po, do bësh pa të gjitha kriteret." Ka një arsye më tepër, që është vllai një shokutim të ngushtë. Që është vllai shokut të ngushtë. Dhe thon pastaj që për nepotizëm ne jemi. Edhe vllai i shokut të ngushtë unë e njoh. Qimin, po, normale. Atëherë, mbasi e vendosëm edhe shakon, do ta mbyllim emisionin në mënyrë më qaramane të mundshme, si ishte kënga që zgjove? A këtu e prishet tash. Ka mbaj më parë titullin. Ishte ky ne. Ishte ky ne ekzistoi pam. Do ta sa. Sa kod. Sa kod.